Dita e tre që në vend shifrat e reja nga COVID-in 19 janë 900. Nga Ministria e Shëndetësisë njoftojnë se janë infektuar edhe 88 persona, nga gjithse 1507 testimet e realizuara brenda 24 orëve të fundit. Shkupi, Shtipi, Struga, Ohri dhe Kumanova janë qytetet që mbajnë shifrat më të larta të infektuarve për një ditë. Në Shkup janë regjistruar 23 raste, në Kumanov 8, në Dibër 2, në Shtip 10, Prilep 3, Tetov 2, Struk 11, Veles 2, Manastir 3, Ohër 8, Kavadar 1, Gustivar 4, Strumic 1, Makedonski Brod 4, Vinic 2, Shënikol 2 dhe Kërçov 2. Si pasoj e komplikimeve nga COVID-19, ka ndërruar jet 6 pacient me COVID-19. Viktimat janë 2 nga Shkupi dhe nga 1 nga Gostivari, Tetova, Kumanova dhe Shtipi. Pacientet kanë qenë të moshës 56, 58, 64, 75, 82 dhe 91 vjeçare. Instituti i Shëndetit Publik brenda 24 orëve ka regjistruar 113 pacientë të shëruar nga COVID-19, edhe atë nga Shkupi 57, Shtipi 11, Dibra 1, Prilepi 8, Tetova 11, Velesi 1, Gostivari 2, Koçani 4, Demirhisari 1, Sveti Nikola 10, Kërçova 2 dhe Resnja 5. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me COVID-19 në vendin tonë shkon në 11.289, prej të cilave 7.222 janë shëruar, kurse 511 pacient kanë humbur jetën. Numri rasteve aktive me koronavirus në vendin tonë për momentin është 3.557, që nga fillimi epidemisë në vend janë realizuar gjithsej 108.384 testime. Për ndryshe, Ministria e Shëndetësisë e Maqedonisë së Veriut informon se është rritur numri pacienteve të shëruar. Në periudhën 27 korrik 2 gusht janë regjistruar 1.032 persona të shëruar, të cilat janë shtruar në spital ose janë trajtuar në shtëpi, që është 378 persona ose 36.6% më shumë se javën e kaluar, po ashtu shtojnë se vazhdon trendi uljes së numrit të personave të infektuar dhe i të vdekurve. Vazhdon trendi uljes së numrit të personave të sapo infektuar dhe të vdekur, ndërsa shënohet edhe një rritje konsiderueshme numrit të personave të shëruar në krahasim me javën e kaluar, sipas raportit javor të Institutit të Shëndetit Publik, të publikuar sot për periudhën nga 27 korriku deri më 2 gusht. Për të njëjtën periudhë janë regjistruar 29 vdekje, që është një rënje prej 14.7% krahasuar me javën e kaluar. Shumica e rasteve janë njerëz mbi 60 vjeç, pra 75.9%.